إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ndërruash i kue, selamu alaikum. Pëtakojmë i kështu për të përcjellur bashk hutben e gjumas. Hutben e sotme do të asjellim në ekranë të tuaja televizive nga Xhamia e Shqipolit të në Mitrovic, një xhami kjo jo e rëndom të cila nuk njëhet vetëm për faljen e namazit të gjumas, për edhe për pajtimet dhe faljet e shumta të gjasheve që ndodhin në këtë xhami. Një ngjarje të tillë do ta përcjellim edhe ditën e sotme, ku do të pajtohen dy familje vatovci nga vushtria të cilat kanë qenë në hasmëri për 15 vite të plota. E ndjekim këtë ngjarje. Muhammadun Rasulullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا فلزر تندروار Të gjitha falëndërime dhe tër lavdit i takojnë me të drejtë Allahut të Dhul Gjelal. I vetmi është Allahu që meriton për të falëndëru. I vetmi është Allahu që meriton për të adhuru. Nuk kemi zot tjetër përveç Allahut të Dhul Gjelal. I lutemi dhe i përgjerohemi madhrisë të Tij, ai i cili lutet Allahut dhe i beson atij, ai do të fitoj dhe në pëllëmbën e dorës e ti gjindët tër jeta e botës, kësoj, jeta kësoj bote dhe insha Allah synimet për të taku me Zotin në të bukurin gjennet. Të dashurit e mi, jemi në një kohë me të cilën duat ju rikujtoj juve të dashurit e mi se në kalendarin historik të islamit gjindet një datë e madhe që dhe një ndodhi që i ka ndodhë Muhammedit a.s. E pa dyshim, aja nuk ka mundësi të anashkalohet. Aja është momenti dhe ngjarja e hijretit, emigrimi Muhammedit a.s. prej Mekë në Medine, që është një kapitull i ri në islam. Pas gjithë asoj vujje, pas gjithë asoj gjendje te për të randume që e kishtë përjetu Muhammedi a.s. i erdhe mundësia prej Allahut që ta lej vatanin e ti me kënë bëkuar dhe të emigron në Medinën e ndritur, ku do t'i hedhë temelet e para të një shoqërie të organizume, të një shoqërie kur pjestar të asoj shoqërie nuk ishin vetëm të besimit islam, por atë shoqërie përbënin përveç muslimanët, e përbënin edhe të krishterët edhe jehudit. E Muhammedi a.s. erdhin këto rrethana, i lodhën prej një persekutimit të madhë të idhujtarve me kas, i përmalushëm që ja kthej shpinën vatanit ti, ati mallit Muhammedit a.s. edhe ne si shqiptar munëm përsa afërmi me ja besu se para 19 viteve apo afro 20 viteve po bëhen, që kur ne mënyrë të dhunushëm, të detyrueshëm, jemi përzon prej trojeve tona etniko-shekullore,
nga barbarët qëtëniket sërbëslav. Edhe ne e dimi që ka është rëndë me lëshu vatanin prej zulumi, edhe ne e dimi sa është fështirë me a këthy shpinën trollit që ka kriju zoti prej asoj balte dem babadem. Pra ndaj, kur erdhi në Medinë Muhammedi a.s. qka ka bo ardhje e ti jehun, edhe që kënë gjarje ka met në historin islame është, se pejgamberi a.s. puna e par, asë një hap nuk e ka bo, ma dje asë gjamin e Medinës nuk e ka ndërtu, që logaritët një ndërfaltorët më të bekuarë në faqën e dhejut, nuk e ka fillu ndërtimin asoj gjamije të bekuar, deri sa nuk i ka pajtu fisin Aus dhe fisin Khazrej. Dy fiset të njohëra tek Arabët, të cilet ishe në një vëllavrosje për mbi 600 vjetë para se më ordë Muhammed a.s. E çështja e parë, hapi i parë, në vatanin e ri, në rrethonat të reja, ishte pajtimi mes familjarëve të hasmëruar, edhe të gjakosur, e të plagosur, e të vrarë pa drejtësisht, edhe ju tha Muhammedi a.s. nëse dëshironi të jeni ushtarët e të ardhëmës, nëse dëshironi të jeni mësintorët e parë të islamit, veprimi i parë të cilin ju arrini knatësinë e Allahut është, ta shtrini dorën e pajtimit. Dhe pejgamberi alayhisalatu sallam ka arrit të ndal hakmarjen 600 vjeqare me styre. Sot e 1440 vjetë bohën, kur dy fise, dy kabilet më dha, u pajtuan, sot e 1440 vjetë, kur më asë një incident më i vogël mes pas arzëve të tyre nuk kanë do dheri me sot. Sepse është bo në amën të zotit, sepse është bo për hirë të zotit, sepse është bo për hirë të ardhëmës se bive tyre. Edhe ne sot, arritëm me lena Allahut, pastaj edhe me ndërmjetësimin e njerëzve të mirë dhe të vullnetit të mirë, me pajtu dy familje, të cilat i than njëre për gjithmon fund vëllavrasjes, dhe e mbyllën ankthin 13 vjeqar, e mbyllën një histori të paharrueshme, insha Allah, edhe kur të ripërsërit në ja Rabbul Alamin. Edhe ne si shqiptar, të cilët e përjetuam robrinë në thundrën e egër të Serboslavit, sa herë që ka pas lëvizje për të ngritë vetdijen kombëtare, gjatë periudhave të ndryshme të historisë ndritur kombëtare, njerëzit e ndritun, njerëzit intelektualit të gjitha shtresave, mobilizoheshin, sistemoheshin, bashkoheshin, edhe derë me derë trokitnin në dyrt të cilat pa drejtësisht ishin vrarë bit e tyre, pastaj pa drejtësisht mboheshin peng të hakmarjes familjarët e vrasësit, edhe ishte shëndru komplet ky vend, një aren munafikish dhe vllavrasjesh, duke i shku për shtati dhe duke angop apetitin Serboslavit. Prandaj, para lufte, vlezrit dhe motra tona u bashkuan të gjitha hakmarjet i flakën njëre për gjithmonë, i shtrin durët e pajtimit, dhe u bashkuam në një trup të vetëm, pastaj kur Zoti e pa këtë bashkim të fuqishëm këmbëtar, që buron të nga një shpirt e liri dashësis, për të largu qizme në Serboslavit për i trojve të në shekullore, i madhi Zot mobilizoi fuqit e mëdha, edhe në ndihmuan për të largu njëre për gjithmon Serboslavin për i trojve të në. Mirë për të dashurit e mi, a përfundoj vllavrasja në Kosovë me çlirimin e Kosovës? Jo, me keq ardhje,
sepse shejtani nuk ndërton goblena as nuk qëndis absolutisht tentene, por puna e ti është që të fut flak dhe fitne dhe t'i përçaj vëllezrit dhe motrat tona. Sepse kur ta përçaj fen, e ka ma leta përmbys atë dhejnë. A ku ne qëndrojmi stabil me fenë tonë, ne i bojmë hyzmetin atë dhe u tonë, sepse feja në siguran moralin, feja në ndërton vatanin, andaj nëse dje ata u bashkuan për të pajtu, e pajtimi tyre u refleksionoj forma më të mirë të mundshme në një insistim dhe rezistencë të madhe të popullit tonë, sot e kemi obligim të pajtohemi për të ruajt lirin të cilën na e sollën plagët dhe gjaku i dëshmorëve tanë. Nëse dje ishte imperativi kohës që të bashkuar të i rezistojmi okupimit famket serboslav, sot është imperativi kohës të ndërtojmi shtetin tonë, të ardhmen e shoqënisë tonë në hapat e sigurt prej çdo devijimi të mundshëm. E njëra prej formave të devijimit është acarime të mëdha të raporteve mes njerëzve, një katastrofë e madhe në kuptimin shpirtënor emocional, duke mos u ndi i kënaqur me atë se ka caktuar Zoti për ty. Prandaj ti si fetar e ki obligim të jesh edhe kombëtar i mirë, po ti si kombëtar e ki obligim të ruajsh kombëtarinë duke i bëhë hizmet në fetarin tuaj. Kjo është kërkesa e Allahut, kjo është kërkesa e Islamit, kjo është kërkesa e vatanit. Prandaj çdo lajm i cili po përcillet me intriga të ndryshme, populli është në një mjegull, në një huti, nuk po dije se çka po vendoset për të ardhmen e vatanit tonë. Ne do duhej me ditë një herë për gjithmonë, po të ishëm të bashkuar, po të ishëm të koordinuar. Jam i bindur se çdo përpjekje e çdo dashakeçi të vatanit dhe të shtetit tonë, kurthat e tyre do të përfundonin në shportin e mbeturinave. Sepse ne do të posedonim imunitet të plot për të rezistu çdo çarje e cila tenton për të na përça. A nëse ne fillojmë të interesohemi për interesat tona personale, për interesat tona klasore apo particiale, bëni më së të bindur, pastaj nuk do të kemi mundësi ta vazhdojmë atë të cilin e kemi nisë. A të partët tonë e kanë nisë, të këne kanë betë, ne kemi emanet edhe atyre që kanë shku para nesh, por edhe ata që do të vinë pas nesh, ta përcjellum këtë dashurin ndaj këtij vatani, edhe ta përcjellum këtë besim të pastër në këto troje tona, në mënyrën më perfekcionume të mundshme, i ka ra ta mën besimi islam shqiptaris, pra ndaj ju thras, o vëllazën për hirtë Allahut, që ta ruani sinceritetin e juaj, seriositetin e juaj, edhe dashurin e madhe ndaj vatanit tuaj. Sa mi frashërin a kalon amanet, dashuria ndaj adheut, ka thonë është kalaja e cila i reziston gjdo goditit e gjdo topit të madhë. Por dhe të njëjtë në kohë ka thonë është topi më i fuqishëm i cili i shkantron gjdo kalat të fortifikuar fort mirë. Vëllazër, shoqëria është si Kur'ania, e lëviz besnikria e fundos tradhtia. Prandaj i thras të gjithë njerëzit, të gjithë popullin, të bëjnë të pamunduren për të arrit faljen e Zotit, si kurse ky veprimi vëllezërve tanë, të cilët e falen gjakune e babës tyre, e falen gjakune vëllau tyne, edhe e mbyllen këtë plagë e cila kullante në vazhdimësi, e pastaj dashakqinit vendosin atu kur është vara qelë, sa aty ku dhe më shumë të ato vara qelë, atu infekcioni është shumë më i madhë. Pra ndaj ne kemi obligim, si kur kirurgu më i miri mund shumë i cili të nëton të mbyllë plagën sa maherët, shtu edhe ne ata mbyllëm këtë plagë
e cila është barë mbi kurrizin e popullit ton. Amanet të parët na kanë lënë, atë amanet duhet na ta praktikojmë, t'i pajtojmë i familjet, t'ju flasëm njerëzve, sepse nuk ka prej nxitimit, nuk ka prej hakmarjes, asgjë përveç se vujtje, mjerim, poshtrim edhe kthim mbrapa. Kurse prej faljes, prej pajtimit, prej shikimit në të ardhmen, ka përparim. Ashtu ndërtohet e ardhmja në shpirta dhe në zemra tona. Na vëllezër të dashur do duaj ta ndërtonim të ardhmen e shtetit tonë në zemra tona, në shpirta tonë dhe në mendje tona. Kur ajo ndërtohet në shpirtin dhe zemrën tonë dhe është qëndisur mjaftë mirë në mendje tona, kush që na leviz nga parimet e besimit dhe traditave tona të mira nuk kanë mundësi. Prandaj këto insistime tona për t'i pajtu popullin, për t'i përafru qëndrimet e tyre, për t'i zbut gjokrat e tyne, në emën të Allahu do të vazhdojnë edhe i thrasum të gjithë dashamirë të këti misioni. Ky nuk është profesion, ky është mision për hirë të Allahut, a i cili ka vendosë për hirë të Zotit, për të arritë knatësin e Zotit, a i e ka obligim që ti bashkan gjitë të ti karvanit format të ndryshme, qoftë me fjali të bukura, qoftë duke i zbut gjokrat, qoftë duke i bloku kurthat, edhe të njëjtën ko duke u lutë që Allahu t'i zbut zemrat tona. Na nuk e dimi se cilës dua ju është përgjigjë Allahu, kujt ju është përgjigjë lutjes se kujt, i cilë e ka thirë Allahun Dhul Gjelal, e Allahu ju ka përgjigjë. Pra ndaj lusëm Allahun që t'na jep kuvet, e t'na jep bereqet, e t'na jep mundësi për t'hapru drejt se ardhmes, se vatani jonë vlazën ka nevoj për burra. Bukurit e vatanit nuk mundemi të krenohemi pse i ka bukurit mbi toksore apo bukurit edhe resurset nën toksore. Por bukuri e vërtet e një vendi janë njerëzit që jetojnë mbi ta. Nëse janë punëtor, nëse janë dashamir të arsimit, nëse janë dashamir të fes, nëse janë dashamir të punës dhe të pendës, atëherë bukuria e tyre vërehet në punët dhe veprat e tyne. Pra ndaj kjo shoqëri ja vlen të jetë një shoqëri përparimtare e ngritur mbi temelet e pastërtis, se pastërtia e shpirtit ton e dikton njeriu me pas njetin e paq dhe njetin e sinqert dhe serios për hirtë Allahot. Andaj mundësit ne i ka dhonë Zoti e tërë bota para 20 vjeta është mobilizu për të nasliru. E gjithë ato pasuri që ndërdhën këtë vend, nuk do duaj sot e 20 vjetë para lufte të kemi varfëri, e të kemi njerës të cilët endë shtrinë dorën e për rrugë të Kosovës, mirë po të njëjtë në kohë nuk do duaj t'jem vetëm bartës i një pesimizmi para syve t'juj, por duaj t'jem një optimist, sepse a i cili punën e mundohet e angazhohet mundin e ati që punën e ati që angazhohet, Allahu nuk e hedhë për se koti, por do t'i shpërblehet mundi dhe ndjerës e ti, sepse ti e ke vendosë për hatër të Zotit me punu një veprim të tilë. Andaj, e lusë Allahu Dhul Gjelal, prej këti mimberit bekuar, si kurse Muhammed a.s. që u gëzu pa mas kër i pajtoj gjithë ata njerëz të izolum, gjithë ata njerëz nën ethe të ankthit dhe të hakmarjes, edhe e ktheu vajin në buzqeshje, edhe ja pa hajrin e tër globi ardhjes e Muhammedit a.s. jam i bindon që edhe përpjekje tonën këtë drejtim, do të gëzohen dashamirt e kombi tonë, e do të idhënohen dashat këqit e ti, e inshallah Allah i udhëzën ata, por nëse nuk i udhëzën, Allah Dhul Gjelal e din më smirti që ka bën me ta. Pra ndaj ne do të mundohemi në vazhdimësi, edhe puna e parë, pra pse veprimi pejgamberit a.s. ishte shumë konstruktiv, s'pari i pajtoj popullin, i rehabilitoj ata, i qetësoj ata, ja u largoj urrejtjen, ja u largoj sëmirën, ja u largoj tradhtin dhe pabesin, ja u instalej dashurin dhe mirë kuptimin, ja u instalej dashurin dhe mirë kuptimin, e pastaj e ndërtoj xhamin, e pasaj e ndërtoj xhamin, e themelej shtetin, edhe e vendosi kushtetutën e parë të njerëzimit, edhe një farforme ju dha mundësi, edhe besimeve të tjera të kenë qasje
në shtetin e posa të formum prej dorës e Muhammedit alayhi salatu selam. Prandaj nëse ne dëshirojmë një shoqëri të avancuar, nëse ne dëshirojmë që të ecim me kohën, por gjithmonë duke ruajt ngjyrimin ton, gjithmonë duke ruajt veprimtarin ton, gjithmonë duke ruajt sevapet tona, gjithmonë duke ruajt angazhimin dhe ndjerësën dhe gjakun që është dhënë për i këti populli për të mirën e gjithë mbashme kombëtare, ja kemi obligim që ta ruajmë si sytë e ballit besën, moralin, ndërshmërin, angazhimin, se kështu arrijet kënaqësia e Allahut Dhul Gjelal. Allah ju rujt e qofshit faqebardh, Zotin e kam dëshmitar se vërtet dashuria dhe respekti që do duhet të gëzohet prej se cilit besimtar dhe se cilit shqiptar që i thot vetit besimtar në rrugën e Allahut, as një kurth, as një pabesi, as një tradhti, sa do që ata mundohen të intensifikojnë kurthat edhe të vendosin popullin aty ku nuk do duhej edhe të armen e vendit ton aty ku nuk e ka vendin, jam i bindun se sikur Allahu e ka shpëtu këtë vend e këta njerëz, ai Allahu është gjallë, do të na shpëtoj edhe do të na lecoj edhe e mira do të na vije ka nuk kan e inshallah edhe ka nuk e presum. Allahu na lecon e na ndihmoft, innehu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد تداشر تمي vetëm edhe një çast apo një 2 minuta do t'ja marr kohën e juaj. Para 4 dite ka ndodhur një tragjedi në një prej fshatrave të Klinës e ata cilët kanë qenë në atë vetur, ata kanë qenë banor të Mitrovicës, respektivisht kanë gravitu si banor në Shqipolin, e Shqipoli e ka këtë xhami edhe imam i saj jamon, elhamdulillah. Prandaj në përmjet këti përkujtimi, në këtë ditë madhe të ibadetit dhe ditë e gjuma, dëshiroj në emrin tim dhe në emrin e krejt gjematit tim, t'i shprehë ngushëllimet më të përzemërta të mundshme familjarëve që mbetën të ri motrat tona të vdekura, bija me nanë dhe me hallë, që pritëm ajo bi klasën e parë ishijaj vetëm 2 orë mësimi, sepse ishte dita e parë mësimit, edhe në mbrëmje ndodhi tragedia. Dëshiroj t'ja tërheki vërejtjen se cilit njeri cili e komenton këtë ngjarje si rjedhoj e pakujdesis apo si rjedhoj e caktimit. Para se me ndodhë caktimi apo kaderi që ishtot populli, besimtarje ka obligimi hulumtu 100 udhë, 100 forma. Mirë po pasi që të ndodhë kaderi, besimtarit nuk i takon me komentu në ryshe, përvesë se me thonë Zotit pas ka shkru edhe caktimin e Zotit kush ka mundësi me ndru. Pse vlazën këto për e thamë? Po e thamë për shkak se pjesë e besimit në caktimin e Zotit është pjesë integrale në besimin Allahun. Ai cili beson Allahun, do të me besu se Allahu cakton. Edhe caktimet askush nuk ka mundësi të ndran. A thua valë, mune dykush më keq kuptu, tash mu me thamë se kjo qenë ka mos të angazhohemi edhe mos të kujdesemi për levizjet edhe për shtashmërin e shpejtësis në asë një rëthon. Ai cili besën caktimit Allahut, aja ka obligim edhe ta përshtat shpejtësin e veturës me rëthonat e vendit edhe të rrugës, por edhe të njëjtën kohë të ketë kujdes është pjesë e besimit. Mirë po fjallën e kam, kur të ndodhë, ma komentet duhet milion anash
duhet me u qasë vetëm një rrugë. Aja është sabri, gajreti, sepse asë një variant tjetër dhe asë një komend tjetër nuk e ndryshon rrjedhën dhe nuk e zvoglën dhimbjen, për kundraze hub shpërblimin dhe humbë mundësin për të arrit knatësin e Allah. Andaj prej këti mimberi ju bëj me dije të gjithve, keni kujdes sa të keni mundësi. Runa Zot, kur t'ju ndodhë ndonjë e keqe, këqyrë në rrugëtoni në rrugën e sabrit dhe të gajretit, se e vetëmja mundësi është vetëm një pikë në fund të tunelit. Sa ma afer që afrohesh asaj shkëndije, aja bëhet ma e madhe. Në emrin e Allahut, me anë të sabrit, arrijet selameti dhe arrijet kënaqësia, e inshallah bereqeti, e inshallah me rahmetin e Zotit në të bukurin xhennet. Faleminderit shumë vëmendje, vëllezër të dashur, e lutem Allahun të na fal, Allahu të na bashkoj, Allahu Kosovën të na mbroj për çdo kurthe të mundshme, të na mbroj për çdo manipulimit të lajmeve dhe të analizave të kota, për çdo tentative për ta ndarë, për ta humbë, sepse Kosova nuk ka për me humbë, boll kemi humbë si shqiptari, boll kemi, jemi zbrapës si vend dhe se teritor, pra ndaj le të kemi kujdes fare mirë, sepse kjo është vend me të cilin na nuk kemi vend më të mirë ku me shku, kjo është trulli jonë, kjo është vatani jonë, kjo është e ardhme e beve dhe bijave tona, e lusë Allahun që ta ruaj vendin tonë prej çdo dashakeqi, prej çdo manipulatori, prej çdo tradhtie dhe pabesie dhe kurthe që pregaditet në përkuzhinat e dashakqinjeve të vatanit dhe të popullit ton. Thuni vllazën me shpirt dhe me zemër, amin, duke lutë Allahum dhul gjelal. Ajeti i cili ky popull dhe ky gjemat është mësu me ndëgju në këto momente është ajeti në 139 në surën Ali Imran, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni dhe mos u dobësohuni, ju jeni më të lartit nëse jeni besimtar. Allahumma munsuft ya rabbil alamin wa aqimus sala. Muhammadun rasulullah. Sot ditë e xhuma me datën 7 shtator 2018 në xhamin e Shqipolit në Mitrovic, në prani të qindra xhamatlive, fal Allahu të lartësum, kemi arrit me pajtu bet e Selim Vatovcit me bet e Muslim Vatovcit me vendbanim në Novalan, komuna Vushtre. Për shkrimi i rastit në pikat shkurta, në gusht të vitit 2005, në fshatin Novalan të Vushtris, ka ndodhë një vrasje pas një zënke dhe mos marveshje e qastit, që ndodhë në mes të kushereve të familjes Vatovci. Si rjedhoj i këti incidenti, mbeti i vrar, djali Selim Vatovcit Qajupi në djerë, pra vritët nga bet e Muslim Vatovcit. Pas kontakti që vënuam ne me arbënorin, djalin e Rahmetliut, pra djalin e Qajupit, gjithsesi vlen përmendet roli konstruktiv i hoxhës së nderuar Ekrem Avdijut, si insistues, ideator dhe frymëzues për të ardhë deri te kjo falje publike për hir të Allahut, që urrejtjen ta kthejmë në dashuri, fëmijët e tanë mos të rriten me ndjenjen e hakmarrjes, por të rriten me ndjenjen e faljes, të paqes dhe të tolerancës. Pas 13 viteve ankth, 13 vite hasmeri, 13 vite hidhrime mërzi, me lejen Allahut, sot e gjuma në shtëpit të Allahut, në gjami, në kupollën e kësaj gjamije që simbolizon plisin e Shqiptaris, t'i vënojmi kapak këti problemi dhe kësaj fatkeqësie, vllavrase për hir të Zotit, se trimi dem baba dem ka qenë edhe do të mbetë trim, ai i cili fal, ai i cili zbret dorën e pajtimit, ai i cili shtrin dorën e pajtimit për hir të Allahut dhul xhelal, mënyrë që shahidat tan të jetojnë të kënaqur,
edhe të marrin lajme të gëzueshme prej Allahut Dhul Xhelal, që vëllezrit e tyre pajtohen për hir të Zotit në për xhamiat edhe institucionet tona, duke o bo me dije dushmanit ton se ne do t'ju rezistojmë juve duke punuar zbashku, edhe të njëjtën kohë duke u pajtuar për hir të Allahut Dhul Xhelal. Sot e gjuma në xhamin e Shqipolit, djemt e Çajupit, Arbënori, Adnani, Arjani, zbashku në koordinim të plot me axhallarët e tij, si Behrami edhe të tjerë që janë prezent këtu, kanë vendosë për hirë të Allahut me shtri dorën e pajtimit, me shiku drejt të ardhmës e tyre, që këtë plagë të mbyllin një herë për gjithmon, duke hapur një faqe të re të faljes edhe të pajtimit për hirë të madhët zëtë. Familia e Bacit Musli publikisht pranën fajsin, duke kërku falje spari para Allahut, Zotit ton Gjelle Gjelaluhu, pastaj edhe para familjes e Bacit Selim. Të dashurit e mi, ka ardhë koha që vetëm palët të ngritën e këmbë edhe të shtrinë dorën e pajtimit për hirë të Zotit ati kofë shumë falë. Urnoni, ngritën e këmbë, vetëm palët ngritën e këmbë, të tjerë të jo, ngritën e këmbë, ngritën e këmbë, eja bacjavë, bacjë sabit këto, për hirë të Allahut, ndodhë këj pajtim, bacjë sabit, lupi halal, bacjë të behram, që Allahu Dhul Xhelal, gabimet e juja t'ja u falë, dhe shpirtat e juj t'i për afran, dhe të vdekrit e juj në gjennet, Allahu t'i rataj. Na e bën halal. Falë t'kuf gjaku. Falë t'kuf gjaku. Falë t'kuf gjaku. Allah i kabul. Ju rrini kështu, ju vazhdojni kështu tash. Tu e kërku, hadi të arbenori, hadi të arbenori, lipi falje, hadi këtu, vazhdojni, kapnu për qafë, se imi vlazën, për hatër të Allahut. Allah e pakuft. Falë qoftë gjakut, thujar në nërë. Falë qoftë gjakut. Falë njerit shumë, zëvë. Allah ju rujtë. Bismillahirrahmanirrahim. E lusë Allah me mardhushëm këto momente shumë të emocionum. Ne si popull, shtu i tregojmi vendosmëri me zvetan për rukëtimin ton drejtë shtetë ndërtimit Kosovës tonë të larë me gjakën, më të njëmë të bejve tamë, se shqiptari vërtet është ajë cilë e falë vëllaun e vetë, shqiptari vërtet nuk ka pushkë për vëllaun e vetë, për shqiptari vërtet gjithë mund ka falje, ka tolerancë, ka mirë kuptim edhe synon një harmoni me zveti. Kjo është datë historike, për shkak se ju e dini fare mirë se për herë të parë deputet e vitit 1999, në vitit 1990, në Kaçanike kanë shpallë pavarësinë e Kosovës, kuvendi cili ka qenë në masa tejet të ashpra, edhe shtatori ka koincidu sot me lejnë Allahu Xhelle Xhelaluhu që është shtri dora e pajtimit, edhe lësë Allahun e madhnushëm që bit e Çajupit dhe farë edhe komplet familje e ti të trashëgohën derin kiamet edhe të hynë në faqët e bardhat e historisë duke e falë gjakun e babës vëllarët të afërmit të tyre. Pra urejtën duhet të shëndrojmë në dashuri edhe armitsin të shëndrojmë në miqësi. Kjo është thirje edhe Zotit, thirje pastaj edhe gjakut dëshmorit, thirje edhe ndjerësës e punëtorit, thirje e njerëzve tanë, sinë të kaluarën edhe sinë të tashmën. Inshallah Zotin a bën të mundur që në vazhdimësi këtë mision të cilin e kemi marë në bisupe tona, ta qojmi lartë ma lartë, mënyrë që populli ynë mëst këtë kësi dhe rastët e izolume edhe të vlavrasjes, por të kemi rastët të pajtimi dhe të përafrimit për hirtë Zotit ati kofë shumë falë. Muhammedun Rasulullah.
Falënderimi takon Allahit. Falënderojmë edhe Hoxhën këtu, më të vërtet ka bu një gjest shumë të mirë, një gjest human, cilin e falënderojmë dhe dëshirojmë këtë pajtimi, një pajtim shumë i bukur, i mirë, që mos ketë më vrasje Kosovë, boll ka pas, që dëshirojmë që mos me pas ma. Po si pas mendimit tim, kjo ngjarje ka qenë shumë madhështore. Mirë po na si xhamati Shqipolit, e nitëm veten shumë të emocionum. Edhe është me keqardhje që halen këtë kohë, po ndodhin këto ngjarjesh. Unë shumë herë kur bisedoj me popull, me bashkëfratar, se çdo shqiptarit ju ka vrarë dikush në luftë prej shkjaft. Ndërta jo me dhone, si e kam vllahun e vram, edhe ka qenë i zhdukun. Kur unë nuk mundem t'ju hakmerën shkijeve që kanë bo, pikrish për vllahun tëmë dhe vllahun e tjerë, atëhere pse të angrim armen dhe kundra njëri tjetër të luftojmë. Allah e shpërblift Hoxhën Mulla Fatmir, po jap shumë, do me thonë, në këtë drejtim, Allah e ndihmoft e aletësoft. Të gjithë gjemati i Shqipurit jemi të knaqën me veprën tina, po duhet edhe poplit i ndihmoj në këtë drejtim. Sot ju bët një gjest malë falet gjakun e familjes sua, e qëfar i shtyrit bëni një veprën të tilë? Për hitë Allah e të këmë falë, për hitë blazni lakit edhe, ju falë gjithëve, e shola më tuti nuk ka kësa rase familare. Dhe me këtë gjest ju keni kontribu që edhe familje tjera, keni dhe një shembul të mirë që edhe familje tjera të veproj njëjtë dhe të mos vazhdojt me vllavrasin dhe me gjakmarja. Po, ashtu e këshilloj gjithë familjar e këty një feje mislimonës që jenë shqiptar që këthim vetë, mos me ndohet të vllavrasin dhe njësh. Shala ke fundit të tjetë për neve, mislimonë për shqiptar. Po që sot një tjetër ditë e gjuma, një tjetër ngjarje pajtimi mes dy familjeve ku pas 13 vite hasmërie u falë vrasja dhe gjaku i familjes Vatovci. Si e komenton një ngjarje në sotme? Vërtet, ishte një ngjarje shumë e rëndë, në kuptimin e vrasës e kam fjallën, por ishte një rast shumë i mirë për mjë bo me dije që aje cili ka njëtë me bo një pajtim për hirtë Allahut, bëhet në ngjarje, pej ngjarje së të rëndë, bëhet në ngjarje madhështore. Pra ndaj sëtë këta burra bënin vëprim shumë të qëlluar, një projekt i cili vazhdon qysh prej të parve tanë, sepse para gjdo vëprimit të mundshëm, ne e kemi obligim që t'i pajtojmë i njerëzit tanë. Ky rast ishte shumë i rëndë për shkak se ishte vrasje ndërmjet kushërive, edhe kishte ndodhë në afekt, kishte ndodhë pas një zënkë dhe pas një mos menaxhimi drejtë të nervozës dhe të nxitimit, edhe erdhi dhe rezultoi me fatalitet. Pastaj familjet u izoluan, familjet me mbetën të blokuara, ne kemi ndëgju për rastin, jemi angazhu me dashamir dhe me akter tonë, cilët i kemi në gjithë andej në përvendët tona, edhe doshti Zoti i Madh Dhul Gjelal, piku Zoti Rahmet mbi shpirtat e familjarve, edhe vendosën me shtri dorën e pajtimit, edhe lus Allahum Gjellë Gjelalu hu, që gjithë familjar, gjithë familje prekne, prej kësoj sprove të rëndë të hakmarjeve, që t'i dojnë fund hakmarit të tyre duke e këthy sytë, ka ardhmja e beve dhe bijave të tyne, dhe duke shtri dorën, se shtrimi dorës nuk është ligësi, nuk është këthim mbrapa, por është ecje para dhe është me plët kuptimin e fjallis trimëri. Ju lumët, Allahu Dhul Gjelal ish përbleft edhe neve në mundësoft jara be që të punojmi në këtë mision, si që thash edhe në hytbe, kjo nuk është profesion, por kjo është mision i cili bëhet për hirtë të Zotit, për të arritë kënaqësinë e Zotit, duke i bashku dhe konsolidu rrallët të tona për të ndërtu paqen dhe shtetin ton të Kosovës. Faleminderit shumë. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah.